Mirëmbrëma shikues të Klan Kosovës, edhe kjo e diel na takon së bashku. Ndeshja ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë shkaktoi shumë debat anë kënd botës ku ka shqiptar. Përshëndetje edhe nga unë në hapësira të ndryshme, ma ki ku jetojnë shqiptarët, u komentua në mënyra të ndryshme, i vetmi fakt që i bashkoi shqiptarët kësaj radhe ishte luaja e bukur e futbollistëve të Kosovës. E realisht kjo do t'je tema për cilën do t'flasim sonte në pjesën e parë të emisionit Sport Show, por tani është koha t'i shohim paralajmërimet dhe të njoftohemi me atë se çfarë do të përmbaj emisioni Sport Show sonte. Kombëtarja e Shqipërisë në futboll e ka humbur edhe miqësorën e dytë brenda pak ditësh, kuqezind kësaj radhe unë poshtën me rezultat 4-1 nga kombëtarja e Ukrainës. Është mbajtur sot gara e pare kampionatit të Kosovës në karting për grupmoshat e reja, por mungesa e infrastrukturës nuk e ka lejuar as kësaj radhe zhvillimin e garës në parametrat e kërkuar. E pasi ti ndiqni informacionet kryesore të ditës në këtë studio, në studion e Sports Show, do të vinë kryetari i Federatës së Futbollit të Kosovës, zoti Fadil Vokri dhe talenti ylli kosovar i futbollit Edon Zhegrova që po mahnit Evropën. Pra me talentin që ka, mysafiri i tretë do të jetë gazetari i njohur Driton Latifi. Gjithsesi, tani është koha të kalojmë në studion tjetër, atje si zakonisht na pret Jona Jeti, i cili do të na prezantoj minutën e fundit. Joni, përshëndetje dhe sonte. Përshëndetje Maki, atëherë sigurisht te rubrika e minutës e fundit do ta fillojmë me futboll. Kombëtarja e Shqipërisë në futboll e ka humbur edhe miqësorën e dytë radhazi brenda pak ditësh, kuqezinjët kësaj radhe u mundën 4-1 nga kombëtarja e Ukrainës, e cila u heqet nga Andriy Shevchenko. Nuk ka paqe te Shqipëria. Pas humbjes nga Kosova, kombëtarja Kuqezi e ka posuar edhe një humbje të thellë, kësaj radhe me rezultat 1-4 nga Ukraina. Ndonëse nga përzgjedhësi Kristian Panucci u premtua që diçka do të ndryshojë në ndeshjen ndaj Ukrainasve, megjithatë kjo nuk ndodhi. E me njëherë pas humbjes, Panucci u fishkëllua fort nga disa tifoz në stadion, në këtë mënyrë italiani i nervozuar u largua nga intervista për Supersport. Ndryshe, futbolistët e përzgjedhësit Andriy Shevchenko dominuan që nga fillimi duke shënuar fillimisht përmes Konopljankës. Shënojnë Ukrainasit Konopljanka në 31 minutë. Nuk vonoj shumë e Ukraina dy fishoj e përsin, kësaj radhe shënoj Andriy Jarmolenko. 2-0. Teri në fundin e 25 minutave të parë, kishte ko edhe për një gol tjetër, e për sëri ishte i njëti futbolist Jarmolenko. Rimana është shtrirë, kërë në cëtë mund të darin lojen, gjithë me lësë lojët dhe ndalet, për jo, Miljanovski... Në pjesën e dytë, Panucci bëri disa ndryshime në formacion, por me gjitha të, më meritori se rezultati ishte vetëm 0-3, ishte e tretë Berisha, i cili bëri disa super pritje. Dy minuta para fundit, me gjitha të, kuqezinjët e gjetën golin e nderit, për mes futbolistit Emanuel Ndoj. Goditja Ndoj, në shtrijet është! Deri në fund, kishte ko edhe për një gol të Ukrainasve. Shënoj Konopljanka për rezultatin për fundimtar. 4, janë 4, janë 4. Konopljanka. E pas futbolit, flasim për automobilizëm, ku në periferi të Prishtinës është mbajtur gara e pare kampionatit të Kosovës në karting për grupmoshat e reja, por kryetari Federatës së Automobilizmit thotë se ka nevoj për infrastruktur të mirë. Janë provat e fundit që po i bëjmë para se të futën në garë. Këta janë garuesit e klubeve Mitrovica, Peja, Prizreni e Prishtina, të cilët po marrin pjesë në kampionatin e parë të Kosovës në karting. Këtë organizim për herë të parë po e bën Federata e Automobilizmit të Kosovës, që tha se numri garuesve do të ishte më i madh nëse do të kishin infrastrukturë të përshtatshme. Gora parë kotë të kampionatit të Kosovës në karting, dhe për neve shumë mirë që pëndodhë, për arsye se vitin e kalon kemi pas pa probleme, gjatë organizimit garës, për shkakt infrastrukturës, pastaj për ka probleme, për ka ndërhyre. Kurse garuesit e rinë për kërkojnë që kësi ngjarje të ketë sa më shumë. Ne pretendojmë medalje dhe në gara jashtë Kosovës,
që kemi shkuar edhe vjet në Serbi. Kam kaluar shumë mirë. Unë kam qenë se çdo gore më fitu edhe mundem. Ja, jam i sigurt se më më fitu ke. Ke gore. Gara që u mbajtë të dielën u zhvillua në qendrën e panajireve në Gazimestan dhe përfundoi pa asnjë incident përkundër temperaturave të larta. Disa nga fituesit në kategoritë e tyre për kace ishin Ylli Maliqi ekipit Peja, Baran Karabeg, DTM Mitrovica, si dhe Art Govori, Kaçandulli për atë. Ky kampionat sipas drejtuesve të Federatës së Automobilizmit, tash etutje do të jetë tradicional. Suksesin e Kosovarëve në sportet luftarake ka vazhduar edhe gjudistja Erza Muminovic që ka fituar medaljen e argjend në Kupën Evropiane për junior që përmbahet në Leipnitz të Austrisë. Erza u mposht në finalen nga francezja Amanda Arres në kategorinë deri në 44 kg. Ndërsa një medalje në sportin e gjudos e solli garuesja Fatjona Kasapi që mori pjesë në kampionatin balkanik. Ajo doli argjend duke dalë nën kampion e kësaj gare për kadete dhe fitoi me këtë rast medaljen e parë zyrtare në karrierë. Të ishin ngjarjet kryesore të cilat e karakterizuan ditën e diel në sport, ndërkësh tash është koha për debatin ku ju pret Emanueli dhe Maki me mysafirët e tyre shumë të veçantë. Joni, faleminderit shumë për gjitha informacionet që na i sollën. Ndërkohë jemi rikthyer në studio, drejt për së drejti në Klan Kosova në pjesën e parë të emisionit Sport Show. Mysafirët të cilët i paralajmëruam më herët janë në studio dhe siç ju njoftuam do të flasim për ndeshjen ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë. Mirëmbrëma, mirë se ardhët. Mirë se erdhët, urime për fitoren e Kosovës, sepse kanë kaluar disa ditë. Një urim të veçantë, Edon Zhegrovës, i cili ka shënuar golin e tij të dytë në ndeshjen e tretë për Kosovën, urime. Edhe është, më thëtë që është intervista jote e parë në një televizion shqiptar, intervista në studio. Po, është intervista ime e parë live. Kënaqësi që të kemi në studio. Faleminderit. Shkënim veten? Mirë shumë. Okay. Kryetar, çka ju pëlqeu më së shumti nga përballja me Shqipërinë? Po mendoj që kjo është në kontinuitet pas kompetit servitor që kemi pas në Paris. Edhe kjo ndeshja e radhës me Shqipërinë, një kundërshtar që ne e njohim të gjithë, ndoshta jo me kapacitetet e tij të plota si që ishte në kampionatin e fundit evropian. Mirë po me gjitha të një shkodër cila meriton respekt. Mirë po djelmushat tonë që një ku janë duke u stabilizuar dhe zboshku edhe në seleksionus në rrë dhe shtobin teknik. Janë një rrugë të mirë që kombëtarja Kosovës të vazhdoj me këtu parasitje dhe me këtu rezultate. Sepse nuk duhet haruar, kemi potencuar edhe në avanturën e kaluar eliminatore që mbrojtja ka qenë, si me thonë, ashtu jo me performanca të mira duke marë parasysh pranimin e shumë golat që ka ndodhë në eliminatorët e kaluar. Mirë po mendoj që tash ekipi si ekip është në ngritje si për me performanca, sidomos do të thonë sulmuesit tonë janë mbrojtësit e parë, dhe ajo është dëshmuar edhe në këtu ndeshje, jo vetëm ndaj Shqipërisë, mirë po sigurisht se kjo ka peshën e madhe, sepse ishim kundër një kundërshtari i cili ishte në kampionatin e fundit evropian dhe tregoi performanca shumë të mira. Sa i përket ndeshjes, mendoj që ajo ka qenë dominuar që nga fillimi deri në fund, dhe me plot merit djelmushat tonë shkëlqyen dhe arritën fitore 3-0, që mendoj që nuk me plot merit është ajo fitore dhe duhet përgëzuar edhe kundërshtarët dhe korrektsin e dy ekipeve në fush dhe mendoj që kjo ishte e gjitha për post fiturës normalisht për djelmushat tonë, mendoj që edhe kjo duhet potencuar një korekcija është zakonshme nga dy ekipet, e po sasërisht, si së tojmë një qeshia mbiturt, është edhe sjellja e gjithatyre spektatorëve dhe bashkëdhëtorëve që patën një fest të vërtit, dhe mendoj që
E gjithë kjo përfundoi me një sukses pavarësisht fitores, me një sukses të jashtëzakonshëm në të gjitha aspektet. Gjithsesi loja që tregoi Kosova ka shkaktuar gjithashtu shumë nervoz tek shqiptarët, të cilët e duan një kombëtare. Zoti Vokri, gjithë këtë zhurmë që bën të gjithë shqiptarët tani këndë botës, a ka qenë e padrejtë? Sipas jush? Ose ka qenë nevojshme? Po mendoj se këto polemika të fërsorjes janë të panevojshme dhe mendoj se edhe vetë adresimi i presidentit Duka dhe bisedat që ne i kemi pasur nuk kemi lejuar edhe në të kaluarën dhe nuk do të lejojmë edhe në të tashmen që të futet përçarja mes dy kombëtarëve. Realiteti është ky që e kemi dhe kemi dy përfaqësuese apo kombëtare që quhen si dëni. Dhe mendoj që secila në mënyrën e vet e prezanton në farë mënyrë kombi shqiptar. Dhe mendoj që më shumë këto janë disa polemika që dikujt i konvenojnë. Edhe mendoj që këto më shumë janë ekstra sportive, se sa sportive, dhe ne as nuk kemi lejuar dhe as nuk do të lejojmë që të futet kjo përçarje e cila nuk është e nevojshme. Dhe mendoj që ne që të dy federatat kemi një bashkëpunim të jashtëzakonshëm dhe sigurisht që edhe më tutje do të vazhdojmë. Aty nuk ke kemi asnjë dilemë. E më ardhur në mendoj që përgjithësi ky debat që është hapë, sidomos qoftë në rrjetet sociale apo me komente, mendoj se është sa herë nuk kanë bërë gjithë këtë punë mediat. Jo, e shoh si një rrjedhoj që mos harrojmë sër që kemi qoftë edhe një duel më të vogël rajonal apo lokal. Për herë ngjallet ai, po them kushtimisht ai djalli i cili i bën njerëzit të reagojnë, të dalin prej vetvetes, po jo se mendojnë gjanat që janë ashtu. Unë mendoj se bëhet fjala për dy përfaqësuese, domethënë pa marr parasysh nëse kemi edhe një duel ndërmjet dy qyteteve të afërta, gjithmonë kemi atë farë sfiden, atë rivalitetin, atë shprehjen e tepruar të komshiut, si i themi na në përgjithësi. Mendoj se në këtë aspekt nuk ka pasur nevoj, as nuk ka hapësirë për dhënë shumë komente në lidhje me këto gjana. Mendoj se në kryesisht kanë qenë të lokalizuara. Unë mendoj se dy ekipet, qoftë përfaqësuese apo kombëtare, si tha presidenti, çdo që i trajtojmë, sigurisht se i bëjnë krenar shqiptarët në të dy anët, edhe ata në diasporë që i kemi, dhe nuk besoj se do të ketë hapësinë për të pasur komente të tilla dhe për t'i dhënë hapësinë në përgjithësi, mendoj. Edon, thash fillim që është ndeshja e tretë, keni shënuar dy gola në këtë mënyrë, keni lënë gjurëm te përfaqësuese e Kosovës në futboll. A ke menduar se kemi përshtatur kaq shpejt me lojën e Kosovës? Jo, të them të drejtën, nuk e kam menduar këtë, po për mua me vërtet ka qenë një fillim i mbarë me përfaqësuesin e Kosovës. Pasi që në ti ndeshje që kam luajtur, kemi shënuar 3 fitore. Dhe kam arritur të shënoj 2 gola, po ashtu edhe në gjithë ekipi ka dhënë maksimumin në këtë lojë. Dhe shpresoj të vazhdoj kështu me suksese. Okay. Edon, Kosova po krenohet me paraqitjen tënde dhe me përfaqësimin që ti po ja bën Kosovës. Sa jeti krenar për faktin që ke zgjedhë Kosovën me përfaqësu? Po, kjo më bën të ndihem shumë krenar, pasi që luaj për shtetin tim, në vendin ku jam rrit, ku kam familjen, shokët, shoqërinë, dhe normalisht që ndihem krenar kur arrit të bëj gjithë tifozët e Kosovës të bëj krenar. Normalisht që kjo është një ndjenjë e mirë për mua. Përballje me Shqipërinë, dihet se të ka kërku Panuçit që ti bashkohesh kombëtarës, ka kërku me ngulm. Po. Si ka qenë për ty kjo ndjenja të luash kundër Shqipërisë? Po, normal ka qenë ndjenja, nuk ka qenë ndonjë ndjenjë speciale. Po, ka pas shumë... Këto e në përballje që s'mund t'i ngarkojmë lojtarët, qoftë prej anës njërës skuadra për tjetës. Këto e në sfidat për ditëshme të futbolit që duhet t'i kuptojmë si tila. Në mendoj se më faqë që pëndërhy, po më mdovet pak sikur jo korekte, do më thonë, se sikur gjithë i kemi ngarkuar djemët, si do mos tante Kosovës në këtë aspekt. Unë mendoj se këta ka një parasiti shumë mirë. Jo, Shqipërisë apo ndonjë kombëtare tjetër, unë besoj se këta djem kanë më bënë një paraqitje shumë të mirë. Këta veç janë të bëu paraqitje shumë të mirë. Këta po bëjnë paraqitje të mirë. Kemi një seri 4-0 dhe kjo vlen diskutohet më tepër se sa ti themi se si është ndjenja të luajsh ndaj Shqipërisë, domethënë është pak
është pak si e ti. Jo, jo, okay, po, po m'pëlqen çka po thua dhe pikërisht është ashtu, vetëm jo të gjithë mediat, qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri e kanë këtë çështje, që e ketë ashtu edhe që më ndërpret pyetjen. Po, a bëmë ne? Nuk e aty as pas qëllimi. Jo, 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 nuk e marr, jo nuk po e marr personale. Edhe me të drejtë, ke drejt plotësisht ashtu, por që për shembull e kem momentin e Zhegrovës, do të na jap regjia. Ke momentin kur përveç këtij super goli, më tregu drejt pëlqeu shumë goli, po pëlqeu edhe ai shuti i parë ke tavan po, tipike e Nisulmusit që e nohat golin. Sidoqoftë një veprim që e ka bërë Zhegrova, që është e mirë për sy, është marrë si sol. Nëse kujton të madhin e basketbolit Dražen Petrović, në paraqitjet e tij të para, ka bërë atraksion edhe me skuadra shumë të mëdha, qoftë si Real Madridi apo kush do tjetër. Dhe shumë kush ndoshta e ka kuptuar sikur e teprume apo diçka sikur atraksion. Unë mendoj se qëllimi asnjëherë nuk ka qenë. Okej, a do të më konsideroj si për atë thash, dallon çësia nga televizionet, nga gazetarët, nga analistët, kur ne një bukurie të tillë që u cëllë. Jo, shiqo, duhet të kuptu lojën se loja ka qenë e ati niveli që është dashur të prodhoj edhe atraksione, edhe spektakël. Ju vetëm të ofroj përballje të qoftë me sfiduar apo si të them, e ngarkuar. Unë mendoj se në këtë aspekt është mendu tjetë edhe paraqitja qoftë e Donit apo ndonjë futbollisti tjetër. Sigurisht se për herën çdo veprim ka një kundërveprim apo një keq kuptim apo situata të tilla, të cilat nuk besoj se ka hapësinë as kemi nevojë ti. Mund të ketë keq kuptime, po ata që kanë përcjellë Donin duhon edhe ma heret, edhe para se të shkoj në Genk, edhe para se të fillon të luhon për Kosovën, ka pos edhe në stërvitje spektaklet të tilë, unë i këm po disa gjirimit ma hershme, kështu që nuk është asë njëherë ndo një provokema, po ndo një fyrje. I kem pamjet, ja po shuhën. Po unë po them edhe ma heret, ju ta shtatrojëm tjera. Po, kështu që mendoj që nuk duhet dramatizuar situatat të tila. Absolutisht. Edon është përfolë si provokim kjo gjest, këto a ke qenë duke provoku dikë, a ka qenë veqë? Ja, kjo është Dina Mirë me topë. Sare prej YouTube në kom knasim për femërije, dhe normalisht që kam dëshirë të bëj atraksione, kësi... Po të ke fundit nuk mundet të bësh gjithkush me bu këto. Freestyle, jo. Nuk e di, a mund e bënë gjithkush, po... Si është, si di. Ama ja ke marrë dorën mirë, se nuk është tjera e parë që po e bënë këtë atraksion, me që veç po e quanë. Prej femërije këmë qenë gjithmonë me topin, prej 5 vjetë që gjithmonë me topin, të shiku video, të mësu, edhe... Ka në kisi model kështu që e shë, që e ndjek, që të pëlqen, në i marrë? Po, mesin gjithë e kom posë ndëshirë. A e me Barcelona? Po, me Barcelonën edhe normalisht të Neymar është një letarët si që të njojnë shumë i talentumë. Okej. Edhe ta dujnë shembujt mirë, që duhet t'indikë. Emanuel, mu më bënë një përshtypjer shumë edhe një video tjetër e Donit. Po, e kemë videot që janë në Instagram të e Donit. Me top të tenisit të improvizu një gest të tilë, ka qenë shumë interesant. E kemi edhe videon. A është ma e pështirë kjo me top të vogël, me top tenisit, a jo me top të futbolit? Cila është ma e pështirë për me u? Ma e pështirë, normalisht është me top tenisit, po. Oke, në e komento dhe këtu ku ka ndodhë, si ka ndodhë, në e komento pak videot? Po, e ka qenë kundër standard dirëgjit, ka qenë me unë një stenirë ka qenë. E këtu ku janë bërë gjërimet? Këtu ofër shpizë këjtoj, është një park atë. Kur të shojnë rrugës njerës ta komentojnë një qëka? Ja, nuk ka posë, se ta jë mdollë. Oke, këtu. Ja, po shojmë disa lëvizje... Këndër Shalkës, para përgatitjen së ponë. Këndër Shalkës, ka? Shalkë, po.
Driton, po shihet që do të thotë çështa edhe kryetari e doni motiku bën hajgare në thojza me top. Po. Edhe çështa ndihet mirë me topin tek e fundit kjo është që vjen që... nga natyra dhe karakteri i tij, është diçka natyrshme, nuk është se ka bër ekstra. Themi në atë moment kur usëmua. Jo pse është e doni këtu, po unë mendoj se gjithë kemi nga një dhunti të falur nga Zoti, një natyrë, një formë ose një perspektivë cilën e shprehim në forma ndryshme. Unë mendoj se në këtë rast e doni këtej po e shpreh më së miri me topin e futbollit ose me çfarë do topi sigurisht që shtihet në këtë rast. Unë mendoj se atraksioni që zgjedh është kjo është bukuria e futbollit që fundja të gjithë duam ta shohim. E shojmë tek e doni, për dhe i dje kemi pa të Mesi, apo shumë lojtarë tjerë, dhe jemi knaqër duke i parë në fushën e lojës. Mendoj se duhet mësojmë edhe opinioni jonë, duhet mësojmë se kemi edhe ne djemë shumë të mirë, djemë futbolist me kualitetet të duna, cilët janë të gatshëm të sfidojnë botën e futbolit me veprimet e tyre në fushën e lojës. Okej, a e momenti kundër Shqipërisë, kur rezultati që ta mbyllin këtë temë, se po e shoqë që edhe... Po marë kontërshtime dhe nga kryetarë dhe nga jo. A ka qenë provokim për ty? A ka qenë provokim pasi kështu u konsiderua? Unë tregoj. Tash, do të bëhë. Gjdo veprim ka një perspektiv të njerëzë si e shojnë. Si e shojnë, absolutisht. Gjdo tifoz qoftë kundërshtarë, i qëfar do ekipit është që e shojnë? Po, vetëm perspektiva dhe komenti cili është bërë, edhe është konsideruar në falë. Ata që kanë konsideruar solmë ose provokim, nuk janë njës tjeshtë, janë analist që ishin në studio. Pa marë parasysh, duhet ka një perspektivë se si e shojnë. Duke njoftë lojën... E qarë, po nuk është kushdo, nuk e ka thënë kushdo atë. Duke njoftë lojën e donit që një ndërsynimet e parasitjes në fushën e lojës është atraksioni dhe jo vetëm parasitja në fushë apo komponimi me skuadrën, unë me ndoj se kjo është normale. Nështë e ka mundur të te i kalohet, pse jo, po unë mojnë menë se me njerë pas ndeshës ka pasur një reagim i cili është ka sharu gjithë shka prej vetë e donit që ka kërku falin nëse është keq kuptu apo diçka në formë tilë. Unë me ndoj se e doni është prej njërën shumë të lirë për veprimet e ti me futbolën dhe nuk duhet keq kuptu nga askush këtë parasitje. E donë, që do është e me thonë? Po, dhe shta me thonë që ja ditë mas lojës, se ku podhe me njerë që ka posë shumë reagime. Po, e u ktheve prapë, u ktheve prapë, po, kesh në intervjis, nuk unë petën ata më kurgjë, po në vetë do është ta nëse dikosh unë një në qmuar, për këtë gjestë që ku mbojë, kërkoj falje. Po, ata që nuk unë një në qmuar, nuk i kërkoj falje atyne. Se këtë gjestë ka qenë, veç për publik ka qenë, për show. Se dhe ndeshja ka qenë mes shqiptarëve, ka qenë, ka posë publik shqiptarë, dhe ata kanë orë dhe të shikojnë, kanë orë të shikojnë lojën. Edhe sa ma shumë, po veç futbolistat e mdojnë, gudzojnë me bo gjona tila. Kush ka gudzoj pare me shutu penaltin kër mure, është lërgu, Ronaldinho. E pse aj, pse ka jam në Ronaldinho, kështë që... Vazhdo. Mëllë, është këtë futbol, atë publiko ka qefën po shohë. Është këtë këtë ndeshje kualifikuse se kretori mundet me reagu. Kretori, a ke posë ndë një moment kër këtë qenë futboles që është konsideru ndë një gesti tilë, që ke bëhë ndë një atrakcion, si loj provokime, se diska tilë, po besoj që ke posë shumë? Jes, ka posë shumë, po jo tilës, dikush nuk është i lindur për të tërë. Që në tërë këtë kretori ka posë atë më tilë, tupi nërmjet me ashti, se jo për tjetër. Ka kualitetet të tila dhe i shvetëzën atë. Personalisht ty, këtu që bën Zhegrova i pa me dhe disa video që i poston në rjetet sociale, të pëlqenë? Po, pëlqenë, për futbolin luhet për spektakl, mirë po tash dikush që apëshe për një rosti totalisht i parën që shumë, o bo polemik. Dëmonë edhe shikusit kër shkojnë në përndeshje në stadiume të futbolit, kanë dëshirë të shuhën spektaklet të tila. Kryetari ka qenë për para, si me thonë, një formë pak provokativ, për në fushën e lojës duke i shënu golla. Edhe atraksionin e fundit e ka pasë që s'kanë mujtë me nalë, dhe i sa se kanë rëdzu. Po kjo është më desë, dhe s'ka qenë me tregu të vërtetën. Gjithësëse të flasim pak për ndeshën, Dritona, na komento pak si të dukë paraqitja e Kosovës. Po, unë mendoj se që nga pranimi edhe që nga paraqitja e parë, mendoj se kjo është ndeshja, mund të themi me plët gojë, ndeshja më e mirë, paraqitja më e mirë për fatësuesit të Kosovës, jo pse kemi të bëjmë me kombëtarën shqiptare apo fshin që kemi me të. Dritona, është një kohë shkurt kur jemi pranuar dhe nuk jemi të sinqertë. Kosova nuk ka shumë fitore
kush e di sa prej themelimit. Fitoreve, është çështja se kemi edhe kemi qenë turitur për fitore, jo për shkak të Shqipërisë, se këtu po ndodh këtë kuptim. Prandaj po eliminoj rastin që kemi të bëjmë me Shqipërinë, po mos harojmë nëse lëm anash afërsinë që kemi me kombëtarën shqiptarën përgjithësi, edhe prej të kalumës, edhe tash, edhe të ardhmen. Unë mendoj se kombëtarja shqiptare është një kundërshtar shumë i fortë. Kundërshtari shqiptar është një përfaqësuese shumë e respektuar në botën e futbollit. Problemet, situata, gjenerata, ndryshimet që po kalojnë, është diçka tjetër që duhet lënë anash, apo udhëheqja e trajnerit dhe shumë polemika tjera që e hap. Unë mendoj se si fitore është një fitore e rëndësishme. Ndeshja ka qenë mjaft sfiduese për të dy skuadrat. Nuk ka qenë ndeshje e lehtë në aspektin sportiv dhe të futbollit. Domethënë paraqitjen në fushën e lojës. Këtë herë duhet ta themi me plot gojë që Kosova ka qenë superiore. Në ndeshjet e kaluara apo të ardhme mund të jetë ndryshe sepse asnjë ndeshje nuk është e njëjtë me tjetrën. As duhet na kaploj euforia se ku e di diçka se. As nuk është arrit ku me di diçka, po unë mendoj se ky ka qenë një test i rëndësishëm për ekipin tonë përfaqësues, për këta lojtarë, për shtabin teknik dhe për federatën, se në përgjithësi kemi ardhur prej një serie, prej mjaft humbje, prej problemeve që në repartin e mbrojtjes, prej kundërshtarëve të papërshtatshëm, dhe shumë probleme tjera që na kanë përcjellur në kontinuitet. Unë mendoj se është një fitore ardhur në momentin e dur, po mos të harojmë gjithçka fillon të numërohet vetëm kur të fillojnë kualifikimet. Kjo është vetëm një ndeshje miqësore, por mendoj se kemi një brum, kemi një mundësi të mirë për të bënë një paraqitje sa më dinjitoze në kualifikimet që fillojnë shtator me ndeshjen e Azerbajxhanit. Kryetar, personalisht nuk kam spot afatin të jem aty, por çka kam parë përmes televizorit, si ka qenë atmosfera në stadion? Edhe apo ti ndonjë përçarje në mes tifozëve në stadion, përkraje Shqipëri, Kosovë, se kujt i bën më shumë përkraje? Jo, absolutisht, unë thash, i përmena të gjitha aspektet e kësaj ndeshje, dhe mendoj që përkraja ka qenë totale për dyja skuadrat, dhe ajo ishte edhe ndoshta për posë ndeshjes tonë të mirë, edhe ajo ishte më e mirë e kësaj ndeshje. Mendoj që djelmusha tonë, po prapo e potencoj, kanë lusi një ekip, presingu ka qenë qysh vje e pare sulmit e jona, dhe onë ka bu një presing dhe ku kemi edhe pas rekuperimit të topit një zonë mjaft lartë, është edhe posi i besortit për golin e parë, pas taj goli dytë është një aksion i zhvilluar mirë. Briljant. Dhe mendoj që kjo ekipe jona ka treguar se ka kvalitet dhe ka talent, mirë po duhet punuar dhe të vazhduar në kontinuitetin e këtyre ndeshje. Pra po them, ne kemi alarmuar në eliminatorët e kaluara, vetëm mbrojtjen, këmë pësuar shumë gola, tash është një e mirë që në tre ndeshjet e fundit nuk kemi gol të psuar. Kryetar, është kjo që është i kalu kjo problemi mbrojtjes si pas jush, që kemi zgjedhje në reportin e mbrojtjes, apo është ma tepër edhe çështje e fatit? Nuk është të i kaluar, sigurisht që është një rigorizitet më i madh, edhe të vetë lojtarët, mirë po ekipi, po sasërisht në këto tre ndeshjet, është duke luajtur si një ekip, si një trup, të them ashtu. Dronë, sigur, në specika më heret, sulmuesit tonë janë mbrojtësit e parë, dhe të shikosh vetë ndeshin, të analizosh ndeshin e fundit, dhe më thonë, gjithë, si në pjesën e parë, pas Rashica, Zeneli, pas taj edhe Redoni, kur ka hy, dhe më thonë, gjithë, vija sulmuese ka qenë vija e parë mbrojtjes, dhe kemi rekuperimet topave në pjesën e Shqipërisë në një numër të madhë, që më heret nuk e kemi posë këtë veti, apo nuk ka funksionuar, sepse mund të ndeshja nga ndeshja mund të ketë dalimet madhë, mirë, por nuk ka funksionuar në këtë mënyrë, dhe mendoj që ajo është një rigorizitet taktik, disiplin taktike,
që nga minuta e parë dhe mendoj që ajo është shpërblyer me këtë lojë. Kemi vrejt disa fal, Emanuel, po kemi vrejt disa në rolin e gazetarit ti, kështu që po prurje të reja kisha më thon në raportin e mbrojtës, do të ketë hala? Do të ketë konkurrencë po mendoj më të madhe. Po sigurisht tash ju e dini që në ndeshjen e fundit seleksionuesi sa herë ishte edhe Ardian Ismail. Po Ardian Ismail i kemi atë çunin e Luganës që është afru. Po këtë ndeshje kemi edhe dhe 4 lojtorë të U21, cilët gradualisht do të inkorporuhen në skuadrën e parë, dhe atë seleksionuesi i ka ftuar në ndeshjen e fundit, tash dikush hyn, dikush del, domthonë ai i ka për secilin vend duhet të ekzistojë një konkurrencë e shnush, ajo ekziston. Por është në port që jemi pak më po jo, në port mund të Amerikoni është një portier me eksperiencë. Me gjitha duhet kemi një opcion rezervës. E kemi dhe rezervat, do më nuk janë që nuk mund të përbalojnë deshjet e tila, tash... Një besoni që portier të kampionatit tonë i përbalojnë këto? Po, legjom, da ata duhet të piqen së boshku në ndeshje, dhe është e vërtet që pa ndeshje është më vështirë të treguam performanca çfarë nevojitet për një kualifikim evropian eliminator, sigurisht që me skuadrat të cilat janë të jashtëzakonshme, ju e dini eliminatorët e kaluar, kemi pas nga 6 skuadra, 4 të cilat kanë qenë në kampionatet e fundit evropian, dhe është e vërtet që kundër atyre skuadrave, ndoshta nuk është arritur, mirë po eksperienca, gjatë aty në ndeshjer, mendoj që i kanë ndihmu edhe këtyn e trive dhe pra po them edhe ato ndeshje e kanë rëndësinë e vetë që tash fillojnë të mbledhin të korim edhe rezultatet të cilat na mungonin dhe mendoj që me kohë edhe kjo ekip do të piqet dhe do të bëhet më me eksperiencë dhe sigurisht që shpresojmë dhe mendoj jam shumë i bindur që rezultatet nuk do të mungojnë nëse në gjithë ndeshje hyjet me seriozitetin qëfare i kem të regu këto 3-4 lojt e fundit dhe mendoj që ne vetëm mund të përparojmë duke morë parasysh që mesatarja e kësa ekipe është 23 vjeç dhe kanë një periud të gjatë së bashkut një rukëtimi cili mund të jetë i ashtë zakonshëm për gjithë ta djelmushat e ri edhe për neve si shtetiri. Kryetar, po pajtohem me të gjithë që loja edhe lojt, sa më shumë loj me Kosovën, po zhvilluan edhe futbolistët edhe po ka koncept tjetër, komplet ekipi. Pse dështoj miqësoria, fillimisht me Brejkun e Fildisht, u përmend pas taj Kongo, Moldavia në zgaboj, më pas Irani në fund, që ndodhi? Gjithë këta emrat që ndodhi në fund nuk u realizua as një miqësori? Në start, që nga starti ne kemi pasur të pregaditur planin, që të zhvillohen dy ndeshje dhe i gjithë kampi servitor të mbahet në Zvicër. Ashtu ka qenë marrëveshje edhe me organizatorët edhe me ekipet kundërshtare. Dhe pa pritmas në një ditë para ndeshjes me Shqipëri, ne kemi marrë shkresën zyrtare dhe nga organizatori dhe nga federata e Bregut Fildisht që pa dëshirën e tyne për shkak disa probleme dhe ata nuk mund të vinë dhe të zhvillojnë ndeshje. Atëherë ka dollë si opcioni dytë këtu komtore janë Kongo, Moldavia nësë janë për apostrofuar, mirë po më seriose ka qenë me Iranin dhe ne dy ditë kemi negociuar. U mendua të zhvillohet në Stambol? Stambol, mirë po për ne edhe pas bisedës, edhe me seleksionusin dhe me një pjesë të madhe të lojtarëve, duke morë parasysh që ishte një lodhje prej në kampit të otohet në Stambol, pas taj atje në disa kushtet cilat për neve ishin të pak akceptushme, për shemëll ne kemi pas si kusht të luhet pa praninë e spektatorëve në një fushë të vogël që është atje ku janë edhe
zyrat e Federatës Turke, sepse kanë qenë këta mësafirë në Turqi për të pregaditur, dhe pastaj ata kanë insistuar që ne absolutisht të shkojmë dhe të zhvillojmë këndeshën, mirë po ne pas bisedimeve dhe me seleksionusim, edhe me një pjesë të madhe të lojtarëve kemi vendosur që mos të zhvillojmë këndeshje, për arsye se edhe disa nga futbolistët tonë kanë kryer para 3 javë një muajve një pjesë kampionatit përkohëse, dhe ai ka qenë edhe një rrezik tjetër që mund të vinë deri te lëndimet, me qenë se është fundi i sezonit dhe pas një viti, apo më mirë me thonë sezoni sportive, cila ka qenë stërngarkuar për shumicën e lojtarëve tonë, kemi marrë vendim që kjo ndeshje mos të zhvillohet edhe funi-funit në atë parakusht që ka qenë që ndeshja të zhvillohet pa praninë e spektatorëve, mendoj që edhe lojtarët tonë nuk kanë pasur në një motiv, edhe ne praktikisht, unë personalisht, jam ndier jo komod nëse ne pranojmë të bëhem si sparring partnera. E qartë. Dhe për atë arsye ne kemi refuzuar dhe mendoj që është vendim shumë i mirë. Mirë, do të shkëputemi tani të ndjekim një deklarat të trajnerit më të trofeshëm Kosovar, Afrim të Vrljani, i cili e ka komentuar ndeshjen Kosovë-Shqipëri. Rikthehemi sërish bashkë në studio dhe e komentojmë. Do tri ndeshjet e fundit, prej se ka ardhë treneri zviceran, po shihet renditja, po shihet radhitja, po shihet loja shumë ndryshe e kosovarve. Do më thonë, pa keq kuptim ndaj Albertit, mirë po minimumi na i ka hop 20-30 vende në ranglistën e FIFA-s. Okej, drejton, Afrimi tha se kemi humbur pak të në 30 pozita në renditje, se këtë në anëson në regjia. Matë. Qa me ndonë, a kemi humb 30 pozita në venditje? Kemi humb, apo kemi fitu? Jo, i kemi humb, të tëtë me paracitjen që i kemi bërë, me ato barazime, humbje... A, po, në kualifikimet e fundit e fjallë. Për atë e shtë. Po, në mendoj se në kualifikimet e fundit vërtet paracitja në ranglistën e FIFA-s nuk është ajo pasyra vërtet që ka kualitetin edhe që duhet të afroj për fatësusja Kosovës. Unë mendoj se kjo seria e fundit e fitoreve prej 4-0 dhe sidomos do tjetë shumë e rëndësishme kjo fitoria e Shqipëris për ngritjen ranglisën e FIFA-s. Unë mendoj se kjo fitore do të afron ekipin për fatësus rrëth top 100 për fatësuse më të mira të botës. Nuk do tjetë mërana top 100, po aty pari, më lartë. Edon, apo nga të rëgon pak, mardhënje tua dhe raportet me selektorin Bernard Shalon. Qëfa raporti keni? Shumë të mirë raportin. Mundohet gjithmonë të me korrigjoj, sa që i bëj gabim, dhe ju vetë mua për gjithë lojtarëve, mundohet të nëndimoj në mënyrën taktike, dhe kemi një raport shumë të mirë, gjithë lojtarëve. Ju vetë mua për gjithë lojtarëve kemi një raport mjaftë të mirë, dhe kjo është shumë rëndësishme, sepse nëse ke raport të mirë me trajnerin dhe në gjithë bashkëlojtarët, po ashtu është një atmosferë shumë e mirë në grupë. Po dhe që është atmosfera e mirë, qëka të ka pëlqyë mas shumë të këto ditë? Po vlasim ma vëndë, do të vlasim edhe si ke vendosur të apranë është Kosovën e gjitha këto, do jim pak edhe historisë të kalumën që si ke marë vendimet dhe gjitha këto. Si ka qenë atmosfera në grupë dhe qëka të ka të rjekë mas shumë të këto 3-4 ditë grumbullin me Kosovën? Si të trajnere, si të futbolistat, si të stafi teknik, qoftë të kryetare, gjitha këtu. Komenti ju të i përgjithë shumë në krejtë këtu që a ke përjetu këtë ditë? Po që nga dita parë, kur kam shku në komptare për faqëse, kam posë një mikpritje shumë mirë nga gjithë bashkëlitarët. Pritja ka qenë shumë e mirë ku jam dirë, po ashtu edhe në shumë e respektuar, ka të gjithë. Dhe kjo në marë lirë që me bënd të ndi e mirë. Dhe tani kemi një njifim me gjithë bashkëlitarët shumë mirë dhe jemi jo vetëm në fushë, për edhe jashtë fushës, kemi... Një majri, jo, aty, si të kam prit? Shumë mirë më kam prit. Okej. Kryetar Kosova e Bernard Shalon duket ndryshe nga ajo Kosovë që ishte para disa muajve. Me gjithse ka pasur shumë polemika, kanë qenë në medjat, ndoshta që ju kanë sulmuar për zgjedhjet që bënd me emërimin e Bernard Shalon. Si do qovë, deri tash, a i ka plotësu pritit? Po,
Po mendoj që unë prap do të kthehem pavarësisht rezultateve që nuk kanë qenë ato të pritshme, që është bërë një punë edhe në ato ndeshje ku nuk kemi arritur sukses. Ju e dini, unë e kom falenderuar edhe për ish përzgjedhësin Albert Bunjokun, që në kemi bërë një punë metodike dhe për të arritur sot ku jemi. Ne ende s'kemi arritur asgjë, mirë po jemi përmirësuar nga eliminatorët e fundit. Mirë po nëse edhe shikohet dhe merret parasysh kundërshtarët që i kemi pasur në eliminatore, unë personalisht ju betuam këtë që nuk kam pritur më mirë se që kemi kaluar. Ndoshta kemi pasur parasitje aty këtu më të mira, jo në raport me rezultatet që janë arritur. Për mu, dhe më onë, kemë posë parasitit mira. Mirë po sigurisht që me ordën e një seleksionusi, si që Shalom, me eksperiencën e duhur, sepse nuk duhet harruar, kjo ka qenë 6 vite seleksionusi Unis Tenishit të Zvicrës, pastaj ka stërvitur klubet më me renome që janë në kampionatin Zvicran, pastaj një periull ka qenë edhe seleksionusi i Armenisë, dhe nuk është për mua nuk ka qenë një i panjur dhe mendoj që gjatë bisedave që kemi pos pastaj ai para se të pranoj ofertën që ne ja kemi bërë i ka shikuar gjitha ndeshjet eliminatore dhe ka marrë kohë një 2 muaj dhe ka studiu kur gjithë ju në sulmoj që gjitha onët, kur është seleksionusi, kur do të mnohet, kur do të heshni, gjitha të ujëm pjesë e futbolit dhe për që ta shormi futbolit, aj i cilin e dëshirojmë gjithë. President, po qëka ju bindi Shalland personalisht? Po, po thonë, në bebiseda, eksperienca dhe qasja ndaj problemet tonë. Se eksperienca është me Unis Tenin, apo foljim për përfaqësu se no? Po, nëjse ke ka... Përfaqësuesja O është sigur një ekip, domthonë ka pasur këtu mjaft ekipe, Qirihun, Grasshoppersin, Neuchâtelin, Sionin, domthonë gjitha këto janë kremi i futbollit zviceran. Pastaj periudhën e fundit ka qenë skaut i Bazelit. Domthonë se ai ka qenë njëri dun për sjell sportin disiplinë. Po mendoj që çosja edhe sociale edhe ndaj grupit, pastaj edhe qostja taktike dhe gjatë, ne po them, nuk është, nuk ka orë dhe jo hadhe se përshkujmë sëd, përjabujmë ofertën edhe përnëshkrujmë nesët, përshkujmë dhurët. Ne kemi analizu së bashku, gjithan ndeshjet eliminaturët kaluarat, dhe asë njëherë, kërë nuk ka onë pëlqimin me njëherë, dhe risa i ke analizuar vetë njëherë, pas ta i zboshku edhe me mu i një ullë dhe i kem shiku të gjitha ndeshjet, një nga një pas ta i për lojtarë, dhe ri ka formu bindjen për se cilin lojtarë, dhe në fund ka vendosë se ta pranoj ofertën tonë, e për te osi, edhe për te ka qenë një një aventurë e fundit, sepse është edhe pak në moshë dhe eksperienca e ti sigurisht që është e dobishme për neve, dhe për te ka qenë ndoshta një motivimi i fundit për të të reguar. Që ka pres një ajtisil për Kosovës? Po mendoj që vetë fokt i këtyre ndeshjeve, mendoj që aji ka të reguar se si të din të menagjaj një grupë, lojtarë të ri, të talentuar, dhe e ka bërë një introduksion të disiplinës taktikat që e ka maherët, ju pra po them gjithë shërmuset janë mbrojtësat e porë. Dhe pastaj shumë gabime individuale ato ndodhen. Mirë po, neve janë duke në ndodhur pak e ma pak. Dhe ajo është mendoj që është një progres cili aje ka arritur edhe gjatë stërvitjeve. Ne tash kemë pas një ndeshje, mirë po
lojtarët kanë bërë një mori stërvitjesh. Dhe aty mënyra se si ai punon dhe si qaset këtyre probleme, mendoj që ai ndonjë që Shallan do të jetë që të kalojnë më pas te me lojtarët që i kemi në kampionatin zyrtran për të bindë, luajnë për Kosovën. Po njëra që ka qenë janë ndër arsye. Njëra ndër arsye, unë e kam shpjeguar edhe për çditën e parë. E kam pranuar kur ka ardhur që sigurisht ai ka lehtësi sepse ai pavarësisht në kampionatin zyrtran ai është non stop në rrugë. Unë i shikon ndeshjet e Zvicrës, i shikon disa lojtarë si janë kandidat potencial për të luajtur për Kosovën, dhe ai vazhdimisht i ka në parasysh, pastaj një herë në ujt vjen këtu dhe përcjell kampionatin tonë. Kështu që mendoj që i ka të gjitha parametrat që të bën një eliminatore suksesshme dhe ne shpresojmë pse jo të shkojmë deri në fund. Okej, okay, japim tash edhe pak minuta Zhegrovës. Ka sjell Shallan vetëm analizatorin e videove të ekipeve kundërshtare me vete apo kënd ka marrë? Po. Po atë ka marrë me vete. Trener dhe shtobi on, domthonë që është okay. Pra dhe mendoj që edhe në drejtim ka qenë shumë korrekt. Dhe mendoj që në plot kuptimin e fjalës jemi gjithë dhe jemi përputh të dy anët që të bëjmë një punë e cila neve na duket që do të jetë mirë. Edon, po të kushtojmë disa minuta të ashtu, në trego pak për momentin kër ke vendosë me pranu ftesën e Kosovës, kushta ka bo ftesën, si ka të qenë, ku ke qenë atë ku ka të ka orë ftesa, ku shë telefonoj, disa detajet që nuk i din asë shikusit, përse dim asë ne. Po, për jetë parë, kom posë kontakt nga menajmenti i përfaqësuesit të Kosovës. Okay. Dhe pas taj, kemi lënë takim, pas një javë, kemi lënë takim me zotëri në Vokri, në Bruxelles. Mm-hmm. Aty jemi takuar me të, kemi ngrënë së bashku dhe kemi biseduar. A e mendu shumë? Të them të rëdejtën, jo, nuk jam mendu shumë. Se? Po, kemi biseduar. Qeni përcaktun, po më duket, para se më të orë thesa, si shumë të shirë. Po, pas një kompost të thesë prej Kosovës, se kur më ka thirë Shqipëria, nuk kompost të thesë nga Kosova për fasusja. Po, tani për mu ka qenë, kam qenë në mendime, po pas një kompost të thesë nga për fasusja e Kosovës, edhe... U vanu pa Kosova? Pak, po, pas ka... Kur më bisedu me presidentin, tani e kompost ku me ndu për femirin time, familjen, edhe më ka rrë zemra për Kosovën, kështu që në fund të gjitha Kosova. Arsyeja kryesore ka qenë kjo, familja, lidhja, ku ke lindë po, ti, shteti? Edhe ndihem më mirë, kur vinë në Prishtinë, kur vinë në Kosovë, ndihem më mirë. Kjo. Tash është më mirë, a? Më ndryshe? Po normalisht se e përfaqësoj vendin tim dhe kur kam suksese me vendin tim, ajo më bën të ndihem mirë. A ka pas tatillë që të kanë thonë, jo, ke bo zgjedhjet gabume se diçka tillë, se kem zakonisht jem prirur për të keq. Po ka pas në Belgjik, ka pas që më kanë thonë, Belgjën, jo shqiptar, ka pas okay. Që më kanë thonë se ke zgjedhë për fatë fësën e Kosovës, më një këmë kaldu që e këmë zgjedhë vendin tim dhe ju kam thonë që më bëjë një mendë Kosovën. Pse të më thonë ka pas opcion, ka qenë edhe Belgjika? Belgjika po? Po ka pas, më kanë thonë ata që me pritë, apo pëtën me pritë edhe pak, mërkomtarën, më smudër si i rije sene, po një këmë thonë që po du me lytë për shtetin tim dhe kjo ka qenë përgjia ime. Me isha ty gjithë pak se po. Vjen kese durit, po takimi ka zot për me lujta, mës me lu 30 sekunda. 30 sekunda? Që shë arretet me e bind, ka të shpejt? Jo, me bind. Jo, ka qeni bindur? Kjo po të regon, më veç po të regoj për realitetin që kjo vendimin e ka morë. Kryetari, ju, a shkuat me bindjen se do të apranoj Kosovën? Kishit informacion pak më herët se do të apranon te? Nëjnë a shku në takim, që ta po thëmë për vjen keq me vullu, vendimi ka qenë 30 sekundë. Okay. Shumë kush realisht mendon se Don Zhegrova është zbuluar si talent shumë vonë, por pamjet që dua sjellim tani e dëshmojnë të kundërtën, do të shohim bashkë një material dhe do të kuptojmë për çka po flasim.
Jam shumë i kënaqur dhe do të vazhdoj të punoj ende që të jem rritori më i mirë. I vogël ke qenë në atë kohë? 2013 në zgaboj, a? 5 vite. 14 vjeqore se 13 që të diko? 13 vjeqore në duket. Qka po të kujton kjo video, Edon? Po kjo Janë Kosovat ka intervistu. Po këta moj menë shumë mirë. Edhe atër, nuk... Kjo atër më ka duk... Nuk është rasti që jeson dhe këto. Kjo atër më ka duk si me konë finolla Champions League-t. Erdhë në Klan Kosova, kamera, po konë finolla këndër shkollës futbolit kurda nësë nuk a bëj, po, ka qenë finolla edhe kemi fituar në fund ku kam shënuar minutën, nësë nuk a bëj minuta 90, ka qenë në fund, ku kam shënuar golin fitore. Fëllëmisht të barazur rezultati, golit e... Po, ishte kërësime, po. Gol, pas taj shënuar në për 3-2 dhe arritëm të shpallim kampion me Prishtinë. Ka qenë në minutën e fundit. Dhe shenjë edhe festimin si ka qenë. Qa të kujton diçka tjetër kjo lojë? A ke paramendu vetën këtë nivel tash ku i në atë ku, po të pak të nëndrën e ke pasu e saj? Nuk e kom paramendu se shumë njerës më ka thonë në Kosovë është e pa mundur me dollë. I dinë a kushtë që që në Kosovë, edhe nuk kem qenë në FIFA dhe në UEFA, edhe po në kom vazhdu gjithmonë me ndjeka ndërën temë, kom punu, edhe në fund më ka shpërbly. Apo bes... Po. Ti falenderuam agentit po. Gjevat Abozit, cilin nuk është agent tipik, sepse ka hobdi, dirë po sigurisht që ka rullin e rëndësishëm po. Në zhvillimin e Donit, sepse këtë tek pritet me tregu vlerat e ti të vërtitë. Po, falenderoj shumë menaxhirin tim Gjevat Abozit që më ka ndihmu shumë. Edon, po më shumë, po më pysin si të ka boftisë në Shqipnia, nëse do më përgjithë. Shqima ka boftisë në Shqipnia. Njerë më kanë thirë prej federatës. Okay. A mujna me bu një takim që të ripanu që dëshinë të takohet me ty. Okay. Unë i këmë thonë aty në pu mund të takohemi dhe e ka orë në Bruxelles, njëjtë që kur president të federatës Kosovës. Kush ka orë në Bruxelles? Panu që ka qenë. Okay. Njëjtë në restorant ku kemi ngrën buk, ka qenë edhe Panuqi. Okej. Okay. Edhe kështu, kemi bisedu me to, kam bisedu. Edhe mirë. Pse të kritikoj pas taj, pse bërës gjedhjen e Kosovës? Po s'ka interesu ndështë të fort? E di që e ka thirë menaxhirin tem, e ka thirë, po mu s'u ka kontaktu. Po menaxhirin tem ka pos kontakt, pse e ka zgjedhë, po tani ajnë fundi ka kaldu që e dunit i ka rozë emra për Kosovën edhe e gjerë dha në Kosovë. Okej, okay, e përmende paka shumë kushtet. Apo besën se po të kishtë qëndruar në Kosovë, do të ishtë në këtë nivel, apo nuk ka shumë rëndësi kër i e talent dhe kër e dënë sportin që shtohet që ndihem shumë mirë kër jam me topin, nuk ndikon shumë. E bërë ma veç që dalimin, se ke lutë edhe në Kosovë dhe jashtë. Edhe shumë fmi dhe shumë tri për besoj tash, janë duke në ndjekur drejtë për së drejti, kështu që e presin një përgjigje... Po normalisht që dalimi prej Kosovës është shumë i madhë atje. Nuk mendoj që do ishte e njëjta gjë nëse do luajë në Kosovë. Sepse atje gjithçka është ndryshe, ushtrimet, është bëhet puna shumë serioze. Kemi kushtet më të mira atje dhe normalisht që është diçka tjetër. Si ka qenë ai rasti me një muskul që ka punuar klubi Enkas me Juve? Po, fillim kur kam marrë për Kosovë kur kam shkuar në Belgjikë, ata e kanë me një trajner personal, ushtruar për fizikusin tim. Gjatë gjithë kohës edhe ende jam duke vazhduar duke punuar me të çdo ditë për fizikun tim. Edon, ju momentalisht luani tek Genk, nëse po në Shqipëri. Sa je i kënaqur me hapsinën që ta kanë dhënë atje? Këtë sezon nuk kam pas shumë hapsirë, sepse trajneri që është aty është i fokusuar në lojtarët të cilët kanë më shumë eksperiencë. Po edhe i ri në moshë që t'jemi real. Edhe i ri pak në moshë që t'jemi real, si të qovë kualiteti nuk do shumë fjallë, është diçka që shijet, po ndështë ta vetëm moshë apo të pengon. Po, është përzidha trenerit, kënë dëshiron. Absolutisht. Po në stërvitit gjithmonë jam i... Më i mire? Po, e tërgoj vetën, normal është më i mire dhe përzidha trenerit. Do të qëndrosh edhe një sezon në Genk? Po, do jemi edhe në sezon në arshëm. Pse, me të regu pa tjetër trajnirët se kusha ma i mire? Po. Si e shë këtë sezon në arshëm të e kjo klub? Sezon në arshëm jemi pashtu në Europa League. E humbët një finalin ku? Po, e kemi finalin. Nuk mbetët pa trofej si vjetë? Pa trofej.
Europën finalën e Belgjikës, po tash... Cili është synimi jot në sezonin e ardhshëm me klubin? Synimi sa më lart në tabelë dhe të shkojmë në grupet e Europa Ligës. Edhe kemi sa më shumë sukses. A ke mendu me shëndru ma gjatë në këtë ekip, apo vetëm dhe një sezon, po nështë është erot me full, cili është vizioni? Për moment jemi fokusuar vetëm të Genkun, vetëm Genk me punu, me pas sukses, me pas sezon të mirë, edhe pas ta i shikojmë. Gjithësësi, po përflitet se ekipet në basi Manchester City e Dortmund janë të interesuara për ju. Arsenali është ma konkret. A nështë ta edhe Arsenali? Unë nuk di, nuk kam. A nështë ta nuk është e lejume me na të regu ose... Jo, nuk di me. Okej. Jo, okej, mirë. Kryetarët, sa është... Qëfar impulsi janë këto për përfasun e Kosovës, kur brenda ekipit kem një ëll që nuk për e pranon se është kontaktu nga klubi si Arsenal, ose Manchester City, ose Dortmund, ose kush do tjetër. Do të thotë nësë me një afat gjatë, qëka do të thotë, qëfar kuptimi? Mendoj që kë e ka zedhë rrugën e duhur, që më është preokupuhet shumë me këto qështje, e ko edhe agendi qëli sigurisht i shikon këtu dhe në konsultim bjen vendimin më të mirë të duhur. Nash me dëshirojmë që sporit të mos ketë lëndime dhe të vazhdoj zhvillimin e ti normal edhe në pavarësisht në këtë skuadër, apo ndonjë skuadër tjetër, ajo me të shirë, sepse profesionalizmi dhe profesioni i futbolistëve është i tillë, dhe në disa raste, koha dhe momenti e bënd vetën që të gjindet në mesin e durë, në kohën e durë. Kështu që këtu e në gjitha hipotetike, dhe duhet pritu dhe të analizuar, sigurisht që agendi është mjaftë. Detyra ime është vetëm fush, me tregu vetën, me punu sa ma shumë, mos më ndalë, tjerat që ndodhë jashtë fushës, meret me... Menagjere. Menagjere dhe... Mire, do, në tregu pak edhe për jashtë fushës, që është jeta në Belgjikë, në tregu pak për qytetin, në pamje që i pa ma herët, u dokë qytet i qetë, a është i qetë, ashtu si që dokë në pamje, është... Qyteti ku i të jënë tjërët provincës Limburgët, Aseltit, është kryesë qyteti provincës Limburgët, është qytet shumë i bukur, edhe jeta është e mirë, shumë i mund përqen jeta në Belgjikë, edhe po ndi e mirë. Kush po të qoqëron atje? Po familja, shokët, që kam atë të klubit, po ashtu edhe jashtë klubit kam shokë, kushtu. Po ndë një shoqe, a ke? Ka edhe shoqe. Po ndë një shoqe ma të ngushtë se sa shoqe? Ja, nuk ka. Njerëve që futbolin me fokusu, shoqet ma vonë. A njës ka dërë, shoqet po besoj të ndimojnë me të përkrahe dhe ma shumë dhe me të motivu hala për me arritë suksese, me shënu dhe golla ma shumë adje. A njerë jam i fokusu në të futbolit anë e shoqet. Okej. Do vinë. Shumë ma shumë se tash, Bile. Shumë ma shumë se tash, Bile, nëse ki sukses. Po, po. Garantu me. Driton, e pyta një që aja kryetarit, që do të thotë interesimi i klubëve të mëdha me renome i me emër, me histori në Evropë, që i këthejnë sytë ka një futbolisti përfaqësues Kosovës që thejme sa po ka lindë? E do një ka pas vitin e parë në nivelin... Nëse vëmendja këthejnë, do të dhe shka... Ka pas vitin e parë në nivelin profesional. Dhe kjo është njërë ndër vitet më të vështira, inkuadrimin e kipë të parë, fitimi me minuta, fitimi eksperiencës, ndeshjet... E që i shkoj shumë mirë. Ndeshjet që i shkoj shumë mirë. Po unë mendoj se kjo është hapi, dy hapat e parë i ka të kalume dhe me thonë shumë mirë. Sigurisht se dhe gjithë skuadra besën kualitetet e ti. Ka dhënë dëshmit mjaftushme se ka potencial për të arritur më tepër. Unë mendoj se kjo viti i dytë, duhet jetë viti i ambientimit apo pozicionimit ti në klub edhe në vetë kampionatin belg me kualitetet për ti dëshmu dherim fond.
kjo do të jetë sfida kryesore. Gjitha tjerat jam i sigurt se kanë më ardhur me kohë, kanë më ardhur në momentin e dur. Shpresoj të mos ketë sepse rreziku më i madh për gjithë futbollistët janë lëndimet. Shpresoj dhe kjo formë e atraksionit që ofron e doni sikur ngrek nga njerë edhe gjakrat në duele me kundërshtarët i kemi pa disa raste. Shpresoj që kjo fazë të kaloj sa më mirë sepse interesimi për te sigurisht nuk mungon. Ka scout, kemi informacionet e parajnë që Arsenali veç ka një kohë që ka fillu të dërgoj scoutët e vetë. Kjo të kuptojmi, skuadrat e maja nuk angazhojnë lojtarë në formë të përshpejtume. Kërkojnë të kenë një pasqyrë sa më të gjatë për cilin me scout, për cilin me sistemin Y-Scout, ku jenë të definum gjitha paraqitjet e lojtarëve dhe është një rrugë e gjatë. Por, potenciali është shumë i madhë. Kjo është e madhja. Qoftë për klubin e Donit, për vetë e Donit, po aq më tepër për përfaqësuesin e Kosovës. Veç më e rëndësishmja është që potencialin që e kemi, qoftë brenda ose jashtë, që ta marrim dhe të vjen të luaj për Kosovën. Sigurisht e po. E, këtu po të me pyte, që ke të doshtë me thonë se... Po, deshta me cekë që njështë nuk e dinë, zonë nuk kam shkur moshë në 15 veqare në Belgjikë. Edhe problemet që kanë qenë me UEFA dhe FIFA, mu nuk më kanë lejuit me lujt në kompeticion. Une nuk më lujt loj zyrtare, nuk më lujt deri në moshën 18 veqare. Kum lujt veç loj mitësore edhe vetë mushtrime. Unë e kumë lujtë vetëm mitësore edhe ushtrime edhe ka posë interesim prej Ginkut. E kërë kumë bojëm, unë e 18, Ginkun ka kontaktu mu. Pa, dhe vetëm e mitësore, vetëm e mitësore edhe ushtrime. Unë e kumë lujtë asë në lujtë zëtore në kumë posë. Dhe më thonë, redatë të natë strikte të kalimit lojtare minoren, dhe më thonë, nërë moshën madhore, sa që shumë shtire dhe shumë skuadra nuk dëshirojnë t'i marim, besëmni. Sepse duhet merët spaku njëri ose prindi i dytë, duhet jetë njëri i punësum, duhet përkujdesen për shkollimin e lojtarit që marin, dhe është, kogja është ngarkese e madhe, dhe vetëm një super potencial i madhe i bën klubet që të mendojnë për të marur lojtarë t'ilë. Unë që ka desha të apys, Donin është vetëm interesoj kjoj kalimi që ka qenë maheret në tjetër skuadrë dhe tash në gengë, ka ndodhur mu për shkak kësaj situate që ka qenë e pa definume, apo pse? A bo në njerë pytin që... Në fillim nuk keni shku në Belgjik. Po se ka posh pytin qatë gjatë, e ka posh me sërem që... Në fillim nuk keni shku në Belgjik, nuk keni qenë në gengë. Jo, në STBV t'i tjetër në ligë të por Belgjikës është. Ose që cika nuk kam posh 10 minut dhe në moshën 18 qare, kur i kam më botë 18 jetë Genko ka shfoqë interesim, ka posh edhe skoda tira Belgjikës, edhe ma më dhe se Genko. Që ju keni qenë në standart një ku? Po, standardesh, po pastaj presidenti klubit e ka shqitur standardin dhe ka marrë mua dhe gjithë familjen së boshku në klubin, sepse i ka 5 klube, ka gjithë në Belgjik, Angli, Spanj, edhe në Belgjik, edhe këta ka marrë këtë familjen ato, edhe pre aty në geng. E do në e përmendi, drejtoni pa ka shumë potencial, që kemë shumë potencial, po ka edhe shumë futbolista, për shembot që akuma menduan janë trisiti, edhe menduan nuk përcaktuan. Qaj e thu gjithë që tyre futbolistave që luajnë qoftë në Kosovë, qoftë në Zvicër, në Gjermani, ku do qoftë, edhe që kanë më dyshje se a duhet me lytë për Kosovën, s'poj përmendit tjerat, po a duhet me lytë për Kosovën dhe pse duhet me zgjedhë Kosovën. Qka i thu atyre futbolistave? Po ata futbolista duhet me zgjedhë ku i thotë zemra, sepse në përfaqësuese luhet, nëse thotë zemra me lytë për përfaqësuesen, ti duhet me lytë, se që atu në dijesh mje që atu mundu është të ndihmosh kombëtarën. Nëse thotë zemra që s'kemi lytë për shtetë qatë shtetë, mos e prano. A nëse tre zemra për shtetit tënë, pranoje. Zhegrova, personalisht, a ka qeni knasur dheri tashtë me këto tri ndeshe dhe aja ka vletë shumë kjo puët që i ke thënë Kosovës? Po, mendoj që po, edhe jam shumë i knasur, sepse është një fillim i borë dhe shpesoj të vazhdoj kështu. Dhe synim jeme që dhe për gjithë bashkë lojtarëve që të kemi sa më shumë sukses dhe ta qëjmë Kosovën për para. Kryetar, po besoj që Zhegrova është njërë ndër patriotët modern, nëse mund të quaj që jetën e zhvillon ose luan në Evropë dhe i thot po Kosovës duke i ditur konkurencen që i bëtë si federatës, si përfaqësuesës nga gjitha anët. A janë shenjat e para që Kosova nuk do të ketë më probleme tila për të siguruar potencialin që përmendi drejtoni dhe që ta mbaj për veti? Se e po është një koment që nëse kemi futbolista e mbajmë një Zvicër edhe një Shqipëri, atër në dhëtë më qenë halon më të fort. Në të ardhme në afer. Nëse e mbajmë futbolista Zvicër në Shqipëri, në Kosova, në të ardhme dhëtë më qenë më forta. Më fort se këto dyja. Edhe pse i ri me moshë të regoj dë vërtetë. Po, me zemër. Me ndoj që aje vërtet tjetër nuk ko në këtu situata.
dhe mendoj që një lojtar i cili nuk e ndjen që duhet me luaj për shtetin e vet, as nuk ka dobi ai lojtar nëse vjen me luaj, as nuk ka dobi Kosovë. Kështu që kjo është shumë e thjeshtë. Sharojmë që ka lojtar dhe... që po luajnë për përfaqësuesit huaj besam në momentin kur kanë bërë zgjedhje, nuk e kanë pas zgjedhjen që sot e kanë këta djem. Po, veçanë sa nuk kanë pas mundësi me zgjedhje. Drejton që ti më rall, e duan e tha vet. Pak me vonesë ka shku ftesa tash. Unë ndoj se do të kjo e di këto edhe mos na ikin për ndoshta për një telefonat ose për një SMS. Unë ndoj se formati i skautingut që e ka Federata e Futbollit të Kosovës duhet zhvillohet shumë më tepër. Duhet të jemi më afër lojtarëve. Mendoj se në rastin e Edonit kemi pasur edhe ne fat, po edhe Edoni ka marrur ftesën e dur, domethënë atë që e ka prit. Besoj se Federata dhe presidenti duhet të kenë një rjet më të madh të komunikimit të talentëve, sepse mos harojmë për momentin dhe besoj për një kohë të caktuar nuk është as kurfar qoftë keq kuptimi apo diçka që ti mbledhim këto talente që i kemi nëpër Evropë, sepse është një numër shumë i madh i tyre. E rastin e Donit të kemi që është formu, thuja se një kohën më të madhe në Kosovë, dhe është zhvillu në Belgjikë, mirë po kemi shumë lojtarë që kanë lindur në ato shtete dhe zhvillohen, do më thonë, me idealet e këti vendi, i cili fatkeqësisht nuk ka shumë që farë të ofroj përveç se ndjenja e kombëtarit që janë të pazavendësueshme për të paraqitur në përfaqësuese. Mos të harrojmë, kemi lojtarë tonë, po e konkretizojnë përfaqësuesin e Zvicrës, cilët shpesh ma kanë shprej se nuk është ajo që ka e ndjenjë, sepse ndryshe kishte me qenë ndjenjat kishin luajtur për Kosovën. Po flas prej më herët, jo për vitet e fundit të zgjedhjes që e kanë bërë. Kryetar, çka do të kemi thirrja në këtë procesin e skautingut që po e përmend, për shembull drejtuani, e kem vetëm shembull me marr, Milaim Ramën për shembull, me shembull me marr, ose Shefki Kuçin në Skandinavi, ose Milaim Ramën në Zvicër. Disa futbollistë për shembull që në menit kaluar kanë luajtur dhe kanë një emër që ndoshta të angazhohen nga federata në këtë proces që mos ikin. Po drejt, po kem na, ko kem emra të cilët janë duke punuar. Po, e dim po cili është plani të zgjerohet që të mirë me tjetër, se ne nuk e mujtër... Absolutisht që ka. Unë veç po them, për dy vjetë, unë ju tregova një dëvërtet pak ma heret, në gjatë këti emisioni, ne deri, kohën më të madhe, e kemi arzhuar për pranim. Dhe... Po, gjithë presioni ka qenë aty. Ju nuk mund të besoni... Energia u arzhua aty, a? Tek, kur kemë fillu e... Jo e deni pas taj peripecit në ndeshën e po në Finland, kur ne kemi shkuar një delegacion me 32-3 lojtorë, duke mos ditur se cilë 16 do të fitojnë drejtën të paracitën. Jo 24 orë, jo po 3 orë paraluje, kanë orër 6 të fundit, cilët kanë pas drejtë të... Me gjitha të shdoshur kërëtor të përgaditin edhe ju maherët edhe për këto sfida. Oshte vërtet që shdoshur të përgaditin, e mirë, po ka qenë i pa mundur, po themu, ka qenë i pa mundur, jo në mungjes të... Në vendime të FIFA-së. Vendime, po të ne jekon... Sëpse këta lojtar kanë ndru, më starojmë në aspektin e futbollit, disa kanë ndru, disa nuk kanë mundur që të vinë, disa nuk kanë pas dëshirë, dhe gjitha tu janë përmbledhë, mirë po. Pastaj, ne gjithmonë kemi shkuar dhe kemi angazhuar, kemi edhe scout edhe në Zvicër, edhe në Austri. Ka edhe grumbullime të ekipeve. Ka grumbullimeve që i quajmë jashtë, domthonë trenerat tonë, cilët punojnë me ato grup mosha, është e vërtet sigurisht që kemi mungesë. Mund të zgjerohet rjeti. Sigurisht duhet zgjerohet. Duhet të kufizon edhe pak financa apo? Patjetër, ja, nuk kemi probleme të tilla. Okej. Dhe mendoj që pare kemë proveç me zëru rjetët. Po, është, do më onë këtu nuk janë edhe aqë të kushtushme, se zakonisht një, si që potencuat edhe ju, ata emrat që kanë lujtë dhe kanë emrën në futbolin edhe të Kosovës edhe jashtë. Po, që një dikosh? Po, mendoj që edhe ata që kanë eksperiencën e duhur, kemi plot të tilë, dhe ata i kanë edhe punë të normale, sepse scoutët, zakonisht i zjedhëm ata lojtorë, apo emra që kanë qenë në futbol, dhe ati i kryin edhe veprimtari tjera të tyre, kështu që ne është e vërtet që duhet i paguem dhe nuk kemi atë problemet të tjilë.
Para se të shkojmë me penalti, më falim, okay. Me penalti do të shkojmë po, vetëm me Edonin, të komente për Ligën e Kumbëve. Shkurt, se jem krejtë fundë. Po, mendoj që... Cilat janë përgjetua, pa se e shkojnë penaltive dhe Edonin. Në letër, jo shikoni që tash edhe këtu komtorët që në thujza kanë qenë më të dopta, apo janë në fund të ranglistës, sepse edhe ne jemi, kemi qenë në fund. Po. Tash, tu disa fiturët që i kemi bërë, është përmisua. Mirë, po asë një ndeshje nuk është e ledhë, dhe ne po shikujem për para, kem shikuar skuadrat cilat kanë qenë superiore, fitonin ndeshjet me 3-4 gola diferencat, është shumë shtirë të mpushtet një kundrështarë me shumë gola. Lemo në këtë eliminatorët të mamë në Ligën e Kombeve, ku ne mendojmë në letër, mund të themë, që kundërshtari jonë kryesor dhe tjetë Azerbejxani. Ishujt faru Malta, po? Ishujt mirë, po me gjithat edhe ato do t'jë ndeshje shumë të ushtira, sepse ju e dini që gjitha kam përparuar në futbolin modern sët, dhe mendoj që kemi gjosa, reale, mirë, po nuk duhet në qmuar asë një skuat. Okej, falim derit shumë, kryetar. Dritan, falim derit shumë. Me duhurni në kemë tre penalti, është zakon edhe tradit një sport show, tope në kemë atje edhe kemë gjujt tri golla. Qka pret në ndeshjet Nation League? Azerbejxani, ishujt faru edhe Malta. Sënimi dhe nërë që me kalu grupin. A beson se me letësi do të kaluat, se ka shumë që, po mendojnë që shumë letë do të kaluat, a beson njejt? Nuk mendojnë që do jetë letë, sepse normalisht që gjithë ekip është i fort tani dhe normalisht nuk rritë letë, po... Qa presim prej Edonit në ndeshjet e Nation League? Do të munduem taj maksimumi dhe të fitojmë këto... Apo na i bënë kështë një me edhe pse pak topi është i butë? Pak është i butë topi. Kujdesë mikrofoni, veç mos lëviz. Kujdesë mikrofoni se pak të unë... Hej... Ska problem, futen gjep, futen gjep. Tri gjujtje e donë. Prej qëtu? Jo, prej mesit. Jo, këtu, prej mesit fushës. Prej këtu? Prej mesit fushës, po. Prej mesit fushës. Këtu. Se ka shumë? Tri gjujtje, ku të dush? 50, 100, 150. Ashtë i butë pak tope. E ka shfryja Manuidi me qëllë. 50 pik, edhe një gjujtje. Për 7 për një. E donë, mas e fute e këto, a mundesh edhe nerveç, një freestyle më najbo, qka të dush? A e ke problem? Emanuel, pas ka po qy shumë për veprimi e donit. Edhe kështu që do të shkoj me pak marketing. Emanuel, a po i kupon e donit për qepa, për na i provokim me veprim për veprim të bërbon? E donë, falim birit shumë, nësi që ishëm e një vend studio, sukses edhe shëndet. Falim birit shumë. Falim birit shumë. Jemi rikëtyrë sërish në studio, jemi drejtë për së drejti në emisionin Sport Show në Klan Kosova. Do të kalohem tani tek rubrika Porta Rozë. Filimisht duat ju kërkoj falje të gjithë shikuesve, pasi që të dy rubrikat, dy herë ma dhe PlayStation, nuk karitëm t'i transmitojmë sonte për faktin se kishim një speciale. Pra këtë debat që u mbaj diri tani, por gjithësësi, ato do të transmitohen një avën që vjen. Dhe nuk do t'ju mbesim borç as protagonistëve të rubrikave e as adhuruesve të këtyre rubrikave. Mirë, do të kalohem tani tek informacioni i parë. Të gjithve realisht na gëzoi fakti që shqiptarët ndonë se jo me skuadër futbolli, prapë se prapë u arrin të jenë pjesë rëndësishme e kampionatit botëror Rusia 2018. Tashmë është bërë ditur që Eraj Strefi bashkë me Will Smith dhe Nicky Jam do të jenë zërat më të dëgjuar në gjithë botën e veçanërisht në Rusi, pasi që tresha janë përgjedhur të performojnë këngën zyrtare të këtij kampionati Lever Up. E fati duke që është në anën e erës, së fundmi, ajo është parë në mesin e disa legendave. Kështu e ka komentuar vetë këngëtarja i Strefi fotografinë e saj në Instagram, ku shihet për krah futbolistit brazilian Ronaldinho. Në selfin e realizuan nga Will Smith, vërehet fytyra e lumtur e erës, e cila po është shfrytëzon mjaft mirë mundësin e dhënë. Kalojmë tani tek një tjetër informacion. Viti 2018 po konsiderohet të jetë kogja me fat nëse jo për të gjithë të paktën për futbolistin kosovar Viktor Kuka po.
ai arriti të përjetoj për herë të tretë titullin kampion në futbollin e Kosovës. Ndonë se dyherë ngriti trofeun me skuadrën e Prishtinës, të tretin me radhë e arriti me dritën e Gjilanit. Por nuk është ky gëzimi i vetëm i futbolistit Kuka brenda 2018-s. Fitorës së dritës i parapriu një gëzim familjar. Brenda muajit maj, përkatësisht me datën 4, Viktori dha fund beqaris, duke lidhë kuror me vajzën 24-vjeçare nga Prishtina, Ronita Sponca. Pas kampionatit të Kosovës në futbol, çifti është nisur për në pushim. E ne ju dëshirojmë pushime të këndshme. Mirë, veti lumtur po del të jetë edhe për portierin Kushtrim Mushica. Sportisti kosovar, para disa ditësh, u bë baba për herë të parë. Bashkëshortja e tij Linda me datë 22 soli në jetë fëmijën e tyre. I vogli i familjes Mushica u pagëzua me emrin Lek. Ishte vetë Mushica i cili përmes rrjeteve sociale dha lajmin e mirë. Statusi të tij i u bashkangjitën edhe shumë urime nga miqtë të sportistit. Sport Show i uron sportistit Mushica për lindjen e djalit derisa Leka pastë shëndet. Mirë, jemi rikthyer sërish në studio dhe realisht kjo është e gjitha që kemi përgatitur për këtë edicion. Për shkak se do të pasoj tani emisioni Nektar, ne detyrohemi ta ndërpresim këtu dhe nuk kemi mundësi të vazhdojmë me pjesë tjera të emisionit. Do të qihemi sërish bashk javën tjetër, ndërkohë unë ju dëshiroj të keni një javë të mbarë dhe deri të dielën e ardhshme, gjithë të mirat. Natën e mirë.